إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه من خلقه أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله وتقدس اسمه فلندرويم تماذين زوت نكتة جمعات بغات مفلندريمت مت برزيمرتا ذمت سيشيرتا E falenderojmë dhe e madhërojmë shumë pa mas atë i cili na krijoi, atë i cili na bori prej njerëzve dhe na dalloi nga gjitha krijesat e tjera. Dhe e lavdërojmë dhe e madhërojmë pa fund që na bori prej muslimanëve dhe prej muslimaneve, prej besimtarëve dhe besimtare. Dëshmojmë këtë xhuma me dëshminë e madhe të shahadetit që sunduesi i madh i gjithësisë është një dhe një i vetëm, dhe Muhammedi alayhi salam ishte vëllezër motra të nderuara si gjithë ne, njëri i veçuar me shpallje hyjnore, i veçuar me islam. Xhuman që kaloi kemi pas një temë delikate. Temë e cila të kishit bënte me prindrit, temë e cila që në modën e sotme apo në trendin e sotëm rinia në veçanti edhe për shumë arsye dhe bashkohore, po edhe të eksperiencës jetës tyre nuk e vlerësojnë ashtu si që duhet çështjen e familjes, çështjen e prindërve, çështjen e vllajit, çështjen e motrës. Nesër duke mos marrë një edukatë shëndosh se vlerësojnë si që duhet bashkëshorten, nuk i edukojnë si që duhet fëmijët. Dhe kjo është një krizë pastaj morale që nga një individ kalon një familje, nga një familje kalon për shoqërinë dhe vujmë gjithë. Është një anije e cila çahet edhe mbyten gjithë aty bashkë. Edhe ai që don me jetu me parametra normal, kur i shoqëri kalon në anormalen e saj, nuk mund të jetojë i qetë. Jo pa qëllim i madh, Zoti qofshim fal atinë, e ka përcaktuar qartë dhe ka fol shumë për lidhjet e afërta. Po ta shikosh sot, nuk i vlerësohet ashtu siç duhet nëna dhe babai. Por në të njëjtën kohë harohet vllai dhe motra. Nga i herë fatkeqësisht, e këto janë plagë të mëdha se si shejtani futet midis njerëzve, martohet njeriu, bën fëmijë, edhe i bën ato shumë të afërt, dhe motrën e vllajin që i ka pas shumë të afërt i bën të largët. Gjeni vënë që është e vështirë që njeriu, dhe kur mungon feja në veçantit më e ekuilibrat, gjithë secili t'i japi atë që e meriton, ti e rrit me vllajin dhe me motrën. Tani që martohesh dhe bën fëmijë, ti nuk mund të humbësh këto ekuilibra. Por në mënyrë të natyrshme hyn shejtani mallkum duke mos qenë feja rrezatuese e madhe dhe humbi raportet. Dhe njeriu bëhet i ftohur me vllajin e vet, me motrën e vet. Fillon e haron, fillon i humb ato nuk është më ndim të atyre ose ato ndimin e këtij, se varet nga situata dhe grafiku i jetës. Thot Zoti xhelleshanun Kur'anin famlart: "Wa taqullaha alladhi tasaluna bihi wal arham, inna Allaha kana alaykum raqiba." Ta friksoni Zotit ju që e lutni kur keni hallë dhe probleme. Dhe mbajni lidhjet e afërta farefisnore. Dhe dijeni thot sunduesi i madh surën e grave Nisa, Zoti është mbi këqyrës tek ju, ju shikon çdo çast në të gjitha raportet që i keni ju. I është dhënë një rëndësi shumë e veçantë. Biles biles po ta shikosh me vëmendje. Feja është një përforcuese e madhe, një suport i madh që njeriu t'i japi ngjyrën që i takon këtyre çështjeve, po gjë është reale, ha? Edhe i njeriu që s'ka fe edhe nuk e njeh islamin, po ta shikoj dhe ta mendoj pak më thellë do të dalin konkluzion që këto raporte nuk mund të thyen. Njeriu nënës do t'i thot nën, babai duhet i thot baba, vllai duhet i thot vlla, motrës duhet i thot motër, bashortës duhet i thot bashortë ose e kundërta bashortja bashortit, fëmia është fëmijë. Njerëzit e afërt janë njerëzit e afërt, xhaxhaji është xhaxha, daja jot është daja jot, tezja apo halla njerëzit e afërt që futen që do t'i shpjegojmë ku e ka synimin i madh i Zot me i mbajnë lidhjet e afërta. Kur djerdhi Gjebrail e mini,
Fe subhanallahu al-azim, që në kohën e Isës a.s. apo Jezusit, 600 vjet, toka tashmë kishte ngel pashpallje. Librat e më parshëm që kishin kalu, kishin filluar devijancën totale. Përveç disa citateve që kishin ngelur, që njerëzit s'kishin pas interes me i deviju ato, dhe Gjebrail Emini mbas 600 vjet është zbret tek Muhammed Mustafaj a.s. shpellën Hira. Dhe i thot drejt për zdrejti atë që i mungon më shumë muslimanëve sot, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, lexo në emrin e sundjusit madh. Lexo në emrin e krijusit madh. Nuk do t'i gjesh sot që kanë ngjen klas më shumë se sa musliman sot për leximin. I shikon sot të rinjt edhe të rejat, musliman, jo musliman, kudo që janë, i kanë mashtrua ato dhe i gjen gjithë ditën ku ke femrat. Djen po vlas. Gjithë ditën ku t'i gjenë mënyrat ato që meren me çështje drogës t'i shesin drogë. Dhe fillon ai nga studimi, nga leximi, nga morali, nga etika, nga sjellja, nga kultura, nga njëri i shëndoshur në të gjitha këto dimensione dhe bëhet bardh për shoqërinë. Se ja imponojnë femrën smundjen ndaj saj, ja imponojnë çështjen e drogave apo të bigjozit dhe ai bëhet viktimë e shoqërisë. Kur sundus i madhi gjithësis ka thonë lexon, veçanti e ka pas për triun, se nuk mund të lexosh dot 60 vjeç, se është e vështirë. 60 vjeç dhe memoria nuk është aty ku duhet. Pashat madhi, zot, më kujtohet vetja, kur kam qenë 20, 21, 22, i kam pas 7 orë studim, si kur i kisha 10 minuta. Pashat madhin Allah, dhe është mosha vetë që ke energji, s'ke fëmi, nuk ke familje, s'ke bashorte, s'ke amanete tjera, s'ka arkoa me majtë prindrit akoma, 5 orë, 6 orë, 7 orë, 8 orë studim janë normale, se çfarë do bësh tjetër? Po le studimin do merresh me femrat. O trinë dhe treja ju begatoft i madhi Zot, kur rritesh s'kam për dalë për krahas femrat, as femrave s'ka për t'i dalë makinat e bukura apo ari apo floriri apo humbja e kozë apo kozmetika apo zbukurimi i kot i pavlerë. Ajo që do të vlejë për gjithë jetën është dituria, morali, kuptimi, etika, sjellja, mirësia. Skalitja e një shpirti të shëndosh dhe një zemër të shëndosh, këto do të vrejnë për gjithë jetën, derisa t'i hapësh shpirt, këto do të nderojnë botën tjetër. Të tjerat janë çështja e diligjencës, çështja e kohës, ti duhet dalësh jashtë kësaj. Për këtë erdhi feja, lexoj, tha Gjebrail Emini, në emrin e atij që të krijoi. Dhe profeti alayhis salam, nga që u ballafaqu se këtu jemi, thot Zoti xhelleshanu Kur'anun wal qalami wama yasturun, tha pasha lapsin, edhe ato që shkruajnë me laps. Pra lapsi ka qenë atyre, si do lapsi ishte më vonë, kompjuteri është sot, musliman nuk përshkrujnë, nuk përbëjnë libra, nuk përshkrujnë artikuj, s'për japin dituri botës, Zoti është betu, pasha lapsin dhe ato që shkrujnë me të. Ne s'përshkrujnë, ne s'përbëjmë artikuj, e për i bëjnë tjerët e për humbin njerëzit pasaj, se përse bëm ne detyren që në atakon dhe të bëjnë tjerët. Shikoj e diturin, shikoj e leximin, shikoj e shkrimin, shikoj e studimin, se si esencën e parë i ka islami që të ndërtohesh ti si njëri. Edhe profeti a.s. kur u ballafaqu me Gjebrail Eminin u trem, sepse ishte i takim me një krijesë që jashtëzakonisht e madhe. Kur u kthyn familjen e vet, mbasi u qetësu, i tha bashortes vet Hatixhes, unë u friksova sot. Çfarë i tha, se këtu jemi këtë tema sot me, çfarë i tha Hatixha e mend që ur bashortja e tij, e cila do të jetë në xhennet me profetin a.s., i tha jo. Skepse friksohesh. Pa ardhë islamik, se e thash pak më përpara që këto gjëra dhe pa fe janë të kuptueshme, po njerëzit kanë filluar ta humbin dhe arsyeja dhe mentaliteti dhe logjika nuk janë mod. Tha, shikoj e pa ardhë islamik. Pa u sqaru, Gjebrail Emini era parë shikstar. I tha bashkëshortja e Hatixhes se historia botërore e ka njohë gjithmonë këtë koncept të madh. Feja e ka përforcuar shumë atë dhe Islami e ka stapu dhe e ka vulosur përfundimisht. Tha, jo bashkëshorti im i dashur. Ty s'dgjen e keqe, se tha u tremba, erdhi i krijesë e madhe, e fuqishme, që më tha lexo. Në emrin e Zotit tonë, i cili krijoi çdo gjë, krijoi njeriu për një gjakun të gjizur. Lexo se Zoti yt është më bujari, mësoi njeriu të shkruaj më pen, mësoi njeriu atë që nuk e dinte, pesa jetët e para të Kuranit. Dhe tha atij gjë, jo, mos u frikso, mos u tremb. I tha pse? Sepse tha ti mban lidhje farefisnore. Ti tha e respekton komshiun. Ti tha e ushqen varfrin, e përkraj jetimin. Dhe ti nderon njerëzit, sillesh mirë me to. Dhe kuptimi ishte që Zoti i madh dhe pa fe njerëzit e kanë kuptuar gjithmonë nga eksperienca botërore që njerëzit që i kanë këto parime nuk i hudhi madhi Zot nga mëshira, rahmeti dhe mirësia e tij. Këto në islam i ketë përforcuar me pafund. Wa taqullaha alladhi tasaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Tha friksoni Zotit juaj që e lutni atë
dhe mbani lidhjet farefisnore, mbani lidhjet e njerëzve të afërt. Deri sa profeti alayhis salam e ka vendos nga themelet e besimit islam. Në çfarë kuptimi? Kur hyrin Medinë tha efshu selam, tha paqen, ju si musliman duhet me e vënë tokë. Shikoje, ekstrakt, esencë, deviz, moto e pa diskutueshme, efshu selam. Tha u musliman, mos bëni kot me goja musliman, mos thuj besimtar dhe besimtare me gju, jo, shpërnda paqen, ke shpërnda islam. Efshu selam, fjala e parë që ka thonë kur hyrin Medinë që u konsolidu islami real, tha shpërndani paqen, u shjeni të varfër, mbani lidhjet farefisnore se sjeni kur kun si musliman, po si majtët ato. Dhe faluni kur njerëzit janë gjumë, do të hynin gjenet me çfarë, syet në gjenet me dhunë. Do ta fillosh islamin me paqe, efshu selam, të të khulul gjenet e biselam, tha në gjenet me paqe hyni. Ktheni islamin paqe, do futeni në venin daru selam që shuhet kur anë vendi i paqe të gjeneti. Jo, po jam musliman dhe jam i dhunë që më gjenem je. Jam musliman, po unë boj ca mashtrimet, ca të këshia, ca zullumet, ca krime, në gjenem je. Efshu selam, jam musliman, shpërndaj paqen, të të khulul gjenet e biselam, tha në gjenetin Allah u shkoni me selam. Ktheje islamin në paq, do të hysh ke vendi paqes që është gjeneti. Ktheje, tregoja njerëzve këta. Ktheje islamin paqen tënde shpirtërore, në paqen e zemrës, në paqen familjare, në paqen shoqërore, paqen me njerëzit, do të jetosh në paqen këtë botë, do hysh vendin e paqes në gjenet. Tregojeni njerëzit, sepse ka edhe oxhallar të mirë, edhe oxhallar mashtrues. Ka politikan të mirë, ka politikan mashtrues shumë. Ka doktor të mirë, ka mashtrues pafund që hapin syt vetëm që durrët e tuaja me të marr lekët. Ka gjykatëse, ka prokuror të mirë, ka mashtrues prej tyre s'ka dot në gjykatëse të mashtrojnë. Sa të futesh aty, shikojnë sa po jep kush jep më shumë, jo kush ka drejtësia. Po është e vërtet, por ti të begatov, ti madh i Zot, ti duhet t'i tregosh trendin real të islamit dhe ti thush, lejeni këto zullume për i fargohe. Bo musliman i aftë kuptosh ç'është jeta, sa i di kush është problemi. I ke bën re, ja ta japi shembull, futesh në një ambient që aroma është e pakëndshme. Po të rishi farë kohë aty të bëhet normale. Kështu i është bëri pjesë e shoqërisë tonë. O ju begatofti madhi, Zot futu mi ambient që aroma është e pakonçme. Po të rishi farë kohë aty të bëhet normale, nuk e ndjen më. Dhe i pjesë e shoqërisë që është zhytur në zullum nuk me kupton më, është shkatru. Tani, ne duhet me i të regu që po pate mundësime i thonë bëhu, ja musliman, të kuptosh që është jeta, dalësh nga aroma e pakonçme në aromën e kënçme. Dalësh nga hutimi i budallëqeve që po bën, të kuptosh që çdo të thot antistres, çdo të thot lumturi, çdo të thot qetësi, bëu javë musliman, çdo të thot me qenë javë musliman, rregulloj raportet me të madhin Zot dhe mos i bën javë pa drejtësi askujt. O Zot i madh, mas i javë do kuptosh ç'është jeta. Shpjegojeni njerëzve këto se kanë ngel klas. Nga që janë fund zullumin e tyre ditor, javor, mujor, vjetor, s'po i kuptojnë këto parime të mëdha, se këto i tregon vetëm i madhi Zot i qofshin fal. Prandaj i tha, mbajni lidhjet farefisnore, bëhuni musliman si që ju ka hije, do t'ju begatoj madhi Zot, dhe i dha islami një status të veçantë lidhjeve me njerëzit e afërt, ka thonë, profeti alayhis salam e ka vendos lidhjet e afërta Zotit mbi arsh, dhe ka thonë, a je i kënaq, i ka thonë lidhjeve farefisnore, je i kënaq që kush i mban lidhjet, unë i mbaj lidhjet me atë, kush i largon lidhjet me të afërmit, unë i kam largu lidhjet me të. Ai shumë vlerë ka raporti me nën, me babë, me vlla, me motër, me dajen, me xhaxhajin, me tezën, me allën, po i ka këto. Edhe me ato që vijnë pas tyre, po, se ka thënë kush i mban këto lidhje, unë do t'i mbaj. Zoti i gjithësisë ka thënë me atë person që i mban këto lidhje, kush i kaput këto lidhje, unë kam kaput lidhjen me të. Dhe pasha të madhin Zoti qof shafal, nuk ka çdo lidhje le të kaputet, lidhjen me të madhin Zot mos e shkëput kur. Edhe biles, çdo lidhje tjetër mbaron me vdekjen. Lidhja me të madhin Zot është e përjetshme. Kur ta japim shpirtin mas një zdo u thëjmë, po ke i madhin Zot duhet shkojmë. Çdo lidhje tjetër mund të vazhdoje përjetshme në qofë se shkojmë gjithë në gjenet, po edhe mund të ndërpritet në qofë se ndajmë i pjesë në gjenet dhe në gjenet, me Zotin s'ke kur shkona. Ma të është lidhja e përjetshme, ku do gjithë shkosh, a i është Zot i gjithë shkaje. Si e në tokë, a i është Zot i vërtet. Si shkove në gjenet, ma të jes, a i është Zot i vërtet. Si shkove në gjenet, a i është Zot i vërtet. Si e në jetë në varit, po me Zotin ke punë. Prandaj mos i shkëput, çdo lidhje tjetër në qofë se shkëputet, edhe mund të regulohet. Lidhja me të madhin Zot nuk shkëputet kur. Dhe po ta them, mas lidhjes me të madhin Zot, krijo lidhjen me babën, me nënën, bëhen musliman. Lidhjen me vllajin, me motrën, bëhen musliman. Që të na begatoj i madhi Zot që të gjithve neve të na qojnë në gjennet. Del Ibrahimi alayhis salam, që sa problemë shkëpun,
del ditë në gjykimit, e begaton i madhi, Zot duke i dhënë nga mirësitë e vetat pa kufishme. Njerëzit ditë gjykimi, vlezër modra nderuar, dalin gjveshur pa roba. Dalin në një siklet matë, me uri, me etje, nuk kanë as roba për të veshur. Ka dhënë profeti alejhiselam i pari për nga nderi, për nga lavdia, që e ngren, i madhi Zot, që e vesh të parin ditë gjykimit, me roba për gjeneti, Ibrahimi alejhiselam. A di dhe sakt, kur e nxjerr i madhi Zot se babain e vet e ka pas i dhujtar dhe kur dersa dha shpirë su bo musliman. Babai vet, ky i dashmi nga më të mëdhejt e Zotit me profetin alejhiselam, babai vet i dhujtar, vdiq duke besu zotra tjerë, se besoj i ditë e sundjusin e madhë të universit me sinceritet, dhe takohet ditë gjykimit. Kështu ka shpjegu profeti alejhiselam që të ndodhi, dhe i del babai për para, tha babai im, tha fol bir, tha pse s'mdigjove në dynja. Sa të kam këshilu dhe sa të kam folë për Zotin e vërtet. Ja ku e ke sot madhin Zot që sundon gjithçka. Shikoje sa e nevojshme është. Tha biri im, ja ku të dëgjoj sot, çfarë më thush, bindem. Dhe Ibrahimi alejhiselam e ka shpjeguar Zotin Kur'an ka qenë i butë, i dhëmshur si njeri, dhe i kthehet sundusit madh gjithësisë. Dhe i thot, Rabbi, Zoti im, më ke premtuar thot në librat e shenjtë, siç është në Kur'an i famlart, që nuk do më dëshpërosh në këtë ditë gjykimit. Kështu është lutë dhe ja ka pranuar i madhi Zot. A thonë, Zot, mos më dëshpron ditë gjykimit, vetëm më ndero, dhe Zot ja ka pranu, dashur i ti Ibrahimit a.s. Tha, po Ibrahim lutu, qëfar donë? Tha, babain tim bashkë me mu me mërë më gjennet me qenë bashkë. Tha, inni, shive, drejtë për zrejtës, si më të zgjëzis, shpjegon profeti a.s. Inni, haram të lë gjennet alal kafirin. Tha, Ibrahim, kjo nuk ndodhë, sepse ligji nuk ndryshon, unë e kam bo haram gjennetin për ato që zbesojnë. Prandaj, sa je këtu, nanën, babain, vllain, motrën, të afërmit, me sjelljen tënde, me thirrjen tënde, me mençurinë tënde, duke i qëndruar afër, duke i ndihmuar, bëu sebeb që minimumi ta besojnë të madhin Zot i qofshin fal. Prandaj, afrimi me njerëzit e afërt, ke shkuar në xhenet, tham që një nga devizat dhe kushtet kryesorë është mendani selamin, ushqeni të varfit, mbani lidhjet farefisnore. E mos harro kurrë që njerëzit e pak që i përmendëm, i qofshim falë të madhi Zot që meritojnë më shumë afrimitet, më shumë respekt, babaj dhe nana. I bi profeti a.s. i ditën mimber, si shypte një kolozi madhi profecisi i nore që spasi për vajgja tokës devot që më të madhë se sa i për 24 orë, 24 orë më të madhi Zot. I vjen Gjebrail Emini dhe i thot tre këshilla të mëdhaja, një nga ato ishte Muhammed. Tha po Gjebrail, tha mjerë për atë personë që nënën dhe babain i ka gjallë, një ose njërin për tyre ose të dy, mjerë për atë e poshyrin gjenet. Mjerë për atë e poshyrin gjenet, që të regon që më që ofse të ka begatu i madhi Zot, njërin ose të dy i ke njetë, që jetë gjenet, që jetë fitore, se i madhi Zot do t'japi begatin këtë botë, do të shliroj nga shumë halë në këtë botë, dhe do të nderoj pa fund botën tjetër në përmjet atyre. Mos shko largë me fitu se vapesh, e ke afër i madhi Zot, nuk do t'a quj të silesh mirë me t'largëtin, kur ti ke haruat e që është i afërm. Tha mjerë për atë që e ka njërin për i tyre, ose të dy i ka gjallë dhe mjerë për shofë se synë gjenë, pse respektin dhe i tyre, fjale e mirë dhe i tyre, mos t'ja prishë shqevin atyre, të bëshve pra që t'i knajgjës ato, t'ja këthesh knajsin që kanë lënë ato anësh kur të rritën ty, e madhi Zot do të begatojnë këtë botë dhe në botën tjetër, ato tre njerëzit e shpellës që ngelen, njëri për tyre me çfarë u lut i pari, tham, qofë se i madhi Zot dhe të regoj në gjarje me prindit e kam bo për hirë të ndaj hap rrugën, i madhi Zot ja hapi. Që të regon, thojnë djetarët e islamit, çdo hallë kesh një jetë, më qofë se mirë me nanën babajnë, do të liroj i madhi Zot nga jo. I ri dhe ere, mësë merë më qësh një drogës pra. Mësë merë më qësh njëra femër apo tjetëra se këto të lenë mbrapa. Mësë shkon shkollë për të pirë alkohol, po le alkoholin dhe shkon shkollë për të mësu. Mosë të thot shoku le e shfar nënë për babe dhe je duke bërë zullume me ato të bjen zile telefonit sa ato janë merak ti se hap, apo e merë celularin dhe e fikt, apo shkom tret natës ato s'flen për halit tënë. Mos të begatofti i madhi Zot se kjo të shkatron. Gjeje se vapin, shpërblimin, mirësin, do thushti janë shumë të bukra këto për shoqëria, po unë e di që ka ngel në klasë. Unë e di që ka nga ato që silen mirë me motrën dhe mund të gjenë të keqin për saj. E di edhe këtë se këtu jetojmë gjithë. Mund sillet mirë me vllajin, edhe kur vjen puna gjen në intrigë. E di se këtu jetojmë gjithë. E di që do të kom qenë mirë me vllajin, por sa u martuash ftof. Por prap sido që të ndodhi, ne s'do ta lëmë këtë shoqërinë tonë që të mbytet.
Ne këto parime, do t'i fusim shpirtin ton. Mos haroj gjë, futin shpirt ti që je sot tu që po më dëgjon. Ti që më dëgjon aty të begatoft i madhi Zot, futet ti në shpirt, instaloje ti, praktikoje ti, bëjen zemër ti njetin ton. Do filloj të ndroj pasaj edhe vlaj, do filloj pasaj edhe motra, do filloj njerëzit e afërt, do shohin një shembull real të islamit se nga turpet e mëdha që bëjnë musliman sot, me fjalë janë musliman, me vepra janë till. Gjeje shpërblimin e madh, ka thonë, më i miri ndër ju, është ai që është më i miri me bashortin e ti. O, femë në të sot, muslimane, sigur shpëbojnë, mos u lodhë, motër, të begatoft i madhi, Zot, ta ka bëtë thjesht, më në salët, khamsaha, tha për femrat, kush i falë 5 vaktet, për i tyre, për i femrave, 1, o same shëhraha, agjëron Ramazanin, 2, o ata atë balaha, respekton bashortin, 3, o hasunet fërgjaha, erun moralin e saj, hynë gjenet, nga 8 dyërt ishi kondit gjykimit, thot për veti, hy ku deta jo. Shisa i thjesht është islami. Motër të begatof të i marë dhe zot, që edhe ti po qërë dit, është ga qërë ditja e shëqiri sot, po së qërë dit, bëj këto, fali 5 vaktet, agjëroj Ramazanin kur vjen, ruje moralin tënd, sot morali ikën për 100 euro, për 200 euro, mashtrojnë njëri tjetrin kodë, pasione të vogla, sekonda, minuta, shkatrojnë jetën, ti motër muslimanet, begatov, ti madhi zohu, hasunet, fërgja, run, moral në saj, 8 dyrë të gjenetit, hy këtë dush, hy në përjetësik, nga duasht ti me krenarit madhe, se sot është bo vështirë të rush morali, respektoje bashortin, mbyti dikush, po ndahen, tha disa çifte muslimane, po edhe shpondahen, e dipse, asijes se kanë kuptu islamin, që në filim, kur se kanë morë islamin si shkolle, kanë morë mënyrë kaotike. Sot u bo muslimane, mas dy ditë është vuni shamin, s'ka hapa si liber me ledzu, nuk kanë dëgjua si ligjerat, si ka bërë qërshje të ashtu si shduhet, shamin që e ka vonë, i ka ngellë shamia, s'ka mënd por saj. S'ka mënd fare, s'ka dituri fare, por shamis që është mëndja dhe dituria islame, dhe e shef kaotike i muslimane, se i ka bërë gjërat para kohë, s'ka marë diturin, s'ka marë moralin, s'ka marë kuptim në botës tjetër, nuk e donë zotin pa fund, s'ja ka frikën të madhit zot që e shikon qdo qas, nuk shpreson ke shpërblimit e këti, dhe të ngellë shamia në kokë pëstej. E bo është tur për vete, për familje, bo është tur për shoqërinë. Gjëra duhet vinë gradualisht, kur të vi koha me vonë shamin, duhet kesh vonë mend për para. Kur të vinë koha me vonë shamin, ta kesh mbush me diturin mendjen tënde. Ta kesh mbush shpirtin me moral, se të shovin gjithë që kesh shami, gabimet që bon ti, jam veshin islamit. Idha matel insanu, in khatra u amelu ila min thalath, tha vdes njeriu, po dha tre gjëra i vinë mbrapa. Dhe një nga ato është fëmija që lutet për të. O vla dhe modër të begatoft i madhi zot, mos bën fëmi dhe nuk investon të. Tha vdes personi, myllet qështja e librit, po jo për gjitha. Tha tre gjëra vinë, një nga ato është, lutja e fëmis mirë që ti e kelon, vjen këty. E ti atje ku e ke shpirtin të begatoft i madhi zot, të vinë të lutjet ati, mirësit ati dhe begatit që bëjnë fëmit. Të vinë dhe ty. Tregon profeti a.s. transmitim vërtet del njëriu për para Zotit gjithësis ditë gjukimit. Edhe i habet libri jetës, la haula wa la huete i labi la Zotit, ishala në embush libri në jetës me veprat mira. Ishala i madhi Zotit në i falë gjitha kusurët e jetës tonë. Dhe del gjdo vepër që e ka bërë njëriu, parat madhi Zotit, dhe i shikon njëriu të mirat, knaqet shumë. Knaqet shumë këtë botë kërë bënë mira, dalin atje dhe ti thu sa i menë që prasëm qenë, kështu është në Kur'an. Ha u mu kra u kitabi e i një dhanën të një mulakin, hisabi e kështu të thotë, o bot, o miliarda njerës, lezoj një libër në jetës time, kështu, ha u mu kra u kitabi e, lezoj një libër në jetës time se e kam bush jetën me të mira, e një dhanën të një mulakin, hisabi e, tha kam qenë i menqër dhe e kam ditë që të dalë për para Zotit Gjithësis, s'kam jetu pa qëllim dhe pa kuptim, si kur kam ardhur nga kafsha, po kam jetu si i kriju nga i madhi Zot dhe kam qenë përgjegjës për vepra që i kam bërë. Kështu është Kurani, famla, unë pëtërgoj vetëm një, se Kurani është perë në këto shpjegime se që do ndodhi ditë në gjykimit. Dhe i shef vepra dhe mira, kur subhanallah el adhim, begatov të i madhi Zot la dhe motër që i në gjami, vetëm kur shef në basë atyre që i kishte bërë, shef sa vepra që i kishte si malet, si kodrat, tha i madhi Zot të qofë shafal, oj drejti i pafund, këto janë të mijat, këto si kam bo. Drejt. E muslimani që është i drejt, tu është më i drejt atje ku do dalin para sëmë dusit madhë gjësis, tha i madhi Zot të qofë shafal, i drejti i pafund, këto janë të mijat, këto tha nuk i kam bërë. Tha, robim, robim, si dhoti djetari madhë, dhoti kur du t'i dalë Zotit para, do jemi knaqë, vetëm kur të më thotë, o robim, o krije se imja,
Kur të më thot ai o krijese ime që të kam kriju unë me madhështinë time, s'ka problem, thash kim xhenet am xhenem, kuptimi. Ideja tani gjë i er Zotin më thot o krijesa ime e dashur. O krijesa ime që më ke dalë Zotfar, unë të kam kriju. Vetëm tani gjë i tha i er më thot ai o krijesa ime, kam përnder që jam krijesa ati. Doli bota dhe tha njeriu, s'ka krijues, njeriu ka ardhur nga kafsha. Njeriu është i gjë që sillet kotë vdes ikën pa qëllim. Tha tani gjë i er të madhin Zot sa pasaj s'ka problem ku të më çoj. Jo se s'ka problem, problem ka, po ideja e kuptimit të të foli i madhi zë dhe thot t'je krijesa. O shnderi i madhë, mësi umni këto parime, të kuptosh që ti ke i kriju, ti nuk je kot, ti nuk je pa qëllim, ti nuk je i pikuj që erdhe aksidentalisht, ti je krijesa të madhi të Zot dhe je krijesa më e lartë e sundusit madhë gjithësis që a i t'ka me mera këty. Të janë kuptimet, më dhaja i nore. Tha robi im, tha po i madhi Zot, tos janë mijet, tha tujet janë. Tha i madhi Zot si kam borë, tha i ka bo fëmija jotë. E ti e kisha eduku. E ti e ndërtove. Ti u pasionove mas ti. Ti e mësovat, ti e shkollovat, ti dhe moralet, ti e mësove Kuranin ati. Ti e bore njëri atë. Ti se lem botën e të keqës, si se lem botën e drogës, si se lem botën e bigjozit. U përpojqe. I risha afër. Ti nuk humbe kohën me femrat huja, po ti i neta afër fëmijës tënd. Ti bëre fëmijë dhe si ishe i papërgjeshëm, ti ishe i përgjeshëm, zë është fëmija jotë, ti s'mund ta lësh rrugëve atë, ti s'mund ta lësh botën e veseve atë. Gjithë të përkushtim, unë s'ta kam humba si sekond. Dhe i madhi Zot, shikoje si i ke veprat plus, si male, si kodra. Gjitha janë shpërblime për ty. Faleminderit i madhi Zot. Shu që vla dhe motër nderof Zot i gjithësis. Mos e kërkosh shpërblimin lartë. E ke afër, ke baba, ke nana, ke vlaj, ke motra, ke bashortja, ke fmit, ke gjaja yt, ke daja yt, ke halla, ke tezja, ke njerëzit afërt dhe çfarë vin mbas tyre. Sillu mirë, sillu me butësi, ndihmoj kur ke mundësi, duroj kur të bëjnë ndaj padrejtësi, do të begat oj madhi Zot, do të ruajnë këtë botë, do të japi xhevairën botën tjetër. E inshallah gjithëve do na çojnë xhenet. Amin ya rabbel alamin. E kulu ma tastami'un wa astaghfirullahi li wa lakum wa lisairil muslimin. Elain hasan el kalam ya blagan nizam. Kalamullahi el malik el aziz el alam. Sa shumë e falenderojmë sundusin ton dashur, krijuesin e madh gjithësisë atë i cili na krijoi. Mos tanë kështu udhëzuaj nga Islami i bukur, që është i mbushur me dituri dhe me moral, do kishim qenë të humbur në errësirat e veseve të pasioneve. I madhi Zot asnjë sot mos dali nga xhamia, na i ke fal gjitha gjinavët e jetës tonë. I madhi Zot me shpirt, me zemër, siç drejtohet krijesat e krijuesi, siç drejtohet njeriu ke Zoti i tij. I madhi Zot kusure kemi të gjithë, na i fal gjitha mëkatet e jetës tonë. I madhi Zot na fal neve për indrejt tanë, familjen tonë dhe gjithë imetin e Muhammedit a.s. Zoti gjithësis, fali, mëshiroj, begatoj, babalarët edhe nëna tona. Ato që i kemi në këtë boti, madhi, Zot shikoj ato me kujdes dhe mëshiroj dhe fali dhe begatoj. Ato që kanë ndru jetë, ndryqoja shpirtin, i madhi, Zot atje ku e kanë. I madhi, Zot arsimoj, bëjt moral që në fali dhe mëshiroj të rinjtë dhe treja tona. Fëmijët tanë bëjt jetartë më dhe i madhi, Zot shkenstar dhe afis Kuranit famlartë. I madhi Zot na bot vdesi me shadetin e madh, la ilaha illallah dhe ti të jesh i kënaqur me ne kur t'i japim shpirt. I madhi Zot na bën nga banorët e xhenetit na rrin nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. I madhi Zot po na thon çdo xhumë njerëz janë smur dhe kanë probleme shëroj ato sundues i gjithësisë. I vëlla po më thoshte që janë ngatruar çik gjërat, tha më duket se me magjim kanë godit, a me sy, a me prekje, a me shkelje. I madhi Zot i shërov gjithë ato që i kanë këto probleme. I madhi Zot atë cilët i bëjnë këto shkatrime dhe krime, ju udhëzoft, nëse nuk udhëzoheni, shkatroft ato. I madhi Zot i pastrof gjithë musliman dhe i rujt nga shejtanët, nga magjit, nga syri, nga çdo e keqe. Dhe Allahu i forcof gjithë i bëf devotshëm që të ruajë nga çdo e keqe. Amin ya rabbel alamin. Ibadallah, inna Allah yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimus salah.